sot paketa kaloi e plot me një kosto financiare të domosdoshme prej 1.8 miliard shtesë në funksion të gjithë elementëve që duhen përmirësuar në drejtsinë shqiptare, në sistemin e drejtësisë, kuptohet në formatin financiar të cilit i referohem unë. Për qytetarët, ka të bëjë me paketa ka të bëjë me rritjen e pagave, me rritjen e numrit të punonjësve dhe mbi të gjitha me koston e ngritjes të institucioneve të reja që janë referuar në të gjithë paketën kushtetuese të reformës në drejtësi.